Prati fjallën, nërë fjallën. Shumë bojë, të gjithë kujna e prek zërë. Vinë kemë, vinë dhe në dojë. Se që shura bërë edhim, po në vinë kemë për tonë një. Allah e gjenet e pasur. Amin Allah, atohë dhe një me kërinë. Allah e gjithë nëshë, e mësë më gjithë në vejtë kakë në qëtë. Amin Allah, sajtë vashë të e. Zotë ju njerë, të më shpërbjerë, për mire ishë më dhe jërë fejtë në zipë. Shë më dhe vishë. Zotë ju njerë. Hoj, të në vashë. Shë më bëmë. Te i pasë të dretë në pasë. Bëmë Dite në mirë, dhe më nëllë. Dite në mirë. Dite në mirë, bërë që hajë. Dite në mirë, bërë që hajë.